Pastaj deputetja ka të drejta për mbyll diskutimin, si shdijet? Tash, nuk mendoj që është e drejt të thuët se transparencë është zero, ju pësni, unë përgjigjem. Gjithashtu edhe në komisionin parlamentarë, ministrat, zëvënskri ministri vjen, dhe unë i kam pasur në takim të tre liderët e tri partive opozitare, ku kemi diskutuar edhe për atë përmbledhje të propozimeve, ideve, opcioneve, që në mënyrë të popularizuar njihet si propozim franco-gjerman. Gjithashtu edhe çdo herë kur keni thirrur seancë të jashtëzakonshme, lutem mos ndërhyrni fjalë kryeministrit. Un kam ardhur dhe kam marr pjesë në diskutim. Në njërën anë i përmbahem transparencës së procesit, për në anën tjetër edhe konfidencialitetit të bisedimeve. Nëse ju e konsideroni të nevojshme që përtej asaj që farë ju kanë njoftuar liderët e partive tuaja, ose nëse konsideroni që nuk ju kanë njoftuar, atëherë natyrisht që mund të organizojmë edhe seancë të kuvendit edhe të hapur, edhe me dyrë të mbyllura si të doni. Por nuk mund të thoni që transparenca është zero. Besoj që qëndrimi ju ka qeni drejt, edhe në këtë kuptim jemi të reguar të përkushtuar, kreativ, konstruktiv, dhe mbase ridiskutojen edhe njëherë me kryetarët e subjekteve tuaja politike, që ta kuptoni që asë njëherë nuk ka pasur më shumë transparencë se sa kësaj rove. Zonja Musliu Shosh.